Duhet ta vizatosh një shpi duke kënduar. Ua. Qartë. A me qilë? Veç sa del. Farosh, na fal të lutna. Na fal, na fal. Se e prejmë këtë pjesën e hekim, s'ka problem. Qa o vlla, ky, qa o vlla. Me qilë që to? Me qilë që to? Veç pak, veç pak, veç pak, mëse se, veç pak. Kthej kështu në tjetrën anë. Farosh, A pe lexon me zo çka ka thonë maska këtë herë për ty? Ah, my God. Jo, kisha lupi dorë. Të kitë për Farushin sot. Ka erdhë vlla. As ti nuk do t'i shpëtosh sfidës së emisionit tonë u knaqëm tu knaq. Duhet ta vizatosh një shpi duke kënduar. Ua. Një projekt edhe me knu. Qysh ka thonë ai, mi la pilaja, me me knu s'po knoj. Po, po, po. Që mirë ka thonë. Ti i thot gruja. Sfidë e lehtë, sfidë e lehtë. Po. Atëherë regjia të paskan kursy pak këto Farosh po më duket. Një projekt duke këndu, po, po qysh me ba projekt. Tash, tash do e sillim atë tabelën. Ja vizatoj një shpi shpejt. Po, edhe gjatë vizatimit tabelës, do të knojsh një kongë Ça dush ti? Patjetër, more, knojmë. Amo këto e ki pa muzikë, kështu që po, po. llogaritë që je në zyrë tonde po, atje. Po, po. Atëherë unë ta sjell. Veçëm ky ke një farë trishtimi ma dha. Po në mes seriozisht e ki? Sinqerisht po një farë hop, po një farë shumë më i frikshëm ke. Ky është qëllimi jonë. Që t'i boj, t'i, t'i boj musafir më një mirë. Po, bre, një farë ndjesie, edhe ajo muzika në sfond, ma dha një, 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 një ndjenjë. Po, faktikisht e parë se reagoj. Po, ma dha një, një ndjesi. Edhe pse ndjesi besoj që nuk e shumë, shumë ashtu. Jo, po, ai s'ke problematik, po, hajde. Farosh. Pajisjet e arkitektit, a? Po. Farosh. Hajde shtu, apo dën, apo dën unë e vizatoj? Ja, ja, qe. Po të kallzoj ta bëj një shpi unë që kurrë s'e sheh. Po të kallzoj. Sa kam kohë, veç kallzom. Sa dush? Sa dush? Po jo, normal, shumë kohë nuk kemi se. Ja, ja, ja. Na idhnuan pro bendi këtu milion. Jo, bënëm hije, po. A kthehet po. kjo kështu, horizontal? Valla, nuk e di, Farosh, se po përzoj, jo, s'po Miro, miro, miro. A me ngjyrë t'kuqe, a? Milot, moje që të një tonalitet. Ajme, det, ajme, det. Oh. Farosh, sfida është me këndu dhe me po, vizatu. Po, tash, tash, tash. O, na u çun, Rojosa Ama Pre Tira Jane Bojnë pushimi O bojnë pushimi në Barbullu Bojnë pushimi O bojnë pushimi në Oh Qa u bo, s'po del po drumi, qa u bo? Diçka s'po del, po qa del. Pak, se s'po t'nim, kurgjo Farosh tu knu. Del, del. Diçka, del. Hmm. Farosh, strofë dytë je Farosh. Oho, moj gjyl, fojone, ama, e makinës. Ç'mi qep rroba, o mi qep rroba te beqarni. Mi qep rroba, o mi qep rroba te beqarni. Farosh, s'kam pare ma shumë. Farosh, lum, ke kalu sfidën. E moj të lanzeli malice, hajde moj. Ju lutem kakavera, e kjo është arkitekti, këngëtari i mirënjohur Farosh Azemi. Farosh ma shumë pare se për çdo s'kam. Peloj me cigar. Hajde ulemi. Një shtëpi fshati deshta me bo, po shpejt e shkurt, ë? Valloj që do të në sherë ke bo. Plum, plum, Farosh. Plum, shumë, shumë bukur. A do lajsa? Yes.